Nga sharjet e seancës së shkuar plenare dhe këtë të njëjtë, parlamenti ka notuar në ujrat e sulmeve personale që nisën me shpërthimin e papritur të ministres për administratën publike, Milena Harito. Lisni për 7000 vetë larguar. E gjitha kjo është vetëm një demagogji. Jeni shqetësuar për gruan e zotit Kosova në ministrinë e jashtme, për motrën e zotit Patozi në ministrinë e brendshme, për mbesën e Liri Berishës në ministrinë e ndërgrimit, për kunatën e Genc Rulit në Ministrinë e Transportit, për zonjën Mediu në Ministrinë e Energjisë, apo për gruan e Kuliqit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, se ky donte ta mbante gruan pranë, apo për vllajën e Gerti Bogdanit në Ministrinë e Jashtme. Nuk di dhe një gjë, pse keni një numër kaq të madh kunatash, pa fund. Kunata pa fund. Qeverinë e fine fotike, ku ka vendosur kushurinën pa asnjë merit përveç lidhjes gjakut me Spiro Kolekën, e cila natën e parë bëri kushurin e parë drejtor të Mejkos, bëri burin e Dalins, minister, bëri Gjilari, për cilin shte betuar njerë para medjave se kur se mërë grunë e shokit. Ju kujtojt ju apo jo? Bëri ate kryetar Bordi, to janë stoni në balin e partisë suj. Qënë se jeni ministre, në qofë se ka në një shkeli qofte dhe minimale nga anaj bashkëshortë e stime, përsa i përket punës, meni atë masë që duhet. Por në qovë se keni këtë koncepci që ka qenë 25-ën, që këta që janë të kjoj krau këte janë armiqë e duhet përgatis një skuadrën e pushkatimit, kjo është një turp i madhë. Urrejtje kishe në gjdo fjalë më i zorë, më i kushërin, në cilin parlament ndodhë që në qeveri të jenë kryeministri dhe kushërira ministre.